Tek qendra tregtare gjigande e veshje sportive Braja. Do t'ju tregojmë disa komplete në ofertë nga 35.000 lekë të vjetra në vetëm 25.000 janë material peshqir. Këto janë oferta ekstreme dhe reale që i ka vetëm veshje sportive Braja. Keni dhe disa modele të tjera nga 65.000 në 35.000 lekë të vjetra. Janë shumë modele. Keni Hugo, Dolce Gabbana, Prada, Dior. Shumë, shumë modele janë këtu, do t'i postoj të gjitha në Instagram. Edhe kjo Amiri 35.000 lekë të vjetra. Janë fantastike. Keni dhe këto modelet e tjera nga 35.000 në 25.000 lekë të vjetra. Këto janë oferta ekstreme dhe reale që i kemi vetëm ne. Ja vlen këto për 25.000 apo jo, është çmendur pronari me ta. Edhe xhaketat, dy copë xhaketa i kemi 25.000. Dhe kemi sasi, nuk i nxjerrim ofertat sa për të dukur, madje është me seri. Prandaj them unë që ofertat i kemi ekstreme dhe reale, nuk nxjerrim një model sa për të dukur. Do t'ju tregoj dhe një model tjetër të kostumit Boss, nga 65.000 në 35.000 lekë të vjetra. Janë vërtet fantastike. Dhe modelin tjetër për vetëm 35.000 lekë të vjetra, Casablanca, i kemi në ngjyra të ndryshme. Do ju tregoj dhe disa modele të tjera. Edhe këto kanë qenë 65.000, i keni në ofertë për vetëm 35.000 lekë të vjetra, kanë ngjyra dhe modele të ndryshme. Shikoni dhe këto të tjera. Siç e patë miq të dashur, ofertat tona janë ekstreme dhe reale, se nuk i kanë kot ato thënie. Deri më sot nuk kemi lejuar të na konkurrojë njeri në të gjithë Shqipërinë. Prandaj dhe ne kemi arritur të hapim qendër tregtare të madhe dhe produkte cilësore me çmime ekstreme që nuk i ka askush përveç se ne. Gjë që e tregojmë me vepra, jo me fjalë. Këto çmime nuk i ka askush nëpër Shqipëri. Po t'ju tregoj edhe një model tjetër. Shikoni pak këtu. Me këteku, nga 45.000 në 30.000 lekë të vjetra, ka shumë ngjyra dhe shumë modele. Një tonë të vjetër na i kanë mbyllur, na ndiqni te ky Instagram i ri veshje sportive Brian Place, për të parë ofertat tona ekstreme, sepse kemi për të postuar shumë, edhe bluzat Harrova t'ju tregoj, dy nga këto 15.000 lekë të vjetra, logon e kanë me qëndisje, janë shumë modele dhe shumë ngjyra të bukura. Ofertat tona janë të pabesueshme, por janë reale.